Rri të njëra për lula plastikës. Pa që është kretar me lejë më ta përma? Ja, me lejë s'ka nevoj, lula... Gjala... Ma e pëzu për lullë në kretar? Ja, ja. Ta është të të morzi? Po, të të morzi është nuk jam për grau, nuk jam më në zhuj. Më zbëna... Fje ka lunë që u kem duke t'ka pak.